Gjyqtarja Fatmira Hajdari do të shkarkohet nga drejtësia në datën 18 qershor fal këmbguljes së përfaqësuesve të SBA-be, të cilët rrëzuan përpjekjet e Ilir Metës, Sali Berishës dhe Edi Ramës për ta shpëtuar. Pas shkarkimit, Fatmira Hajdari duhet të përballet me SPAK dhe gjykatën speciale, pasi vetëm anëtarët e vetingut zbuluan se gjyqtarja kishte pastruar mbi 500 milion para të pista, duke investuar në pasuritë paluajtshme si pallate, dyqane dhe vila. Referuar dosjes së përgatitur nga Komisioni i Vetingut, rezulton se Rama dhe Meta janë implikuar në pasurimin e paligjshëm të Fatmira Hajdarit, e cila erdhi me shapka nga Librazhdi dhe nisi të grabis prona shtetërore në Tiranë dhe të bëj pallate me para të zeza. Rama i ka dhënë në vitin 2015 me një VKM Fatmira Hajdarit 150 metër katror tokë tek vilat gjermane në Tiranë. Në vitin 2000 Ilir Meta ka shkuar tek shtëpia e Fatmira Hajdarit, e cila jetonte në një vilë druri. Meta ka ndier keqardhje dhe i ka premtuar një kredi pa interes me vlerë 25 milion lek që të blejë një shtëpi tjetër. Nga ana tjetër, i biri ka mashtruar me një investim gjoja 160.000 euro në një lokal shteti që i ka dhënë Genth Ruli në qytetin Studenti. Pra duket qartë se në pasurimin e padrejtë Fatmira Hajdarit janë përfshirë edhe krerët e politikës shqiptare. Komisionet e përhershme të përkohshme dhe komisionet hetimore parlamentare kanë dorëzuar tek kryeparlamentari Ruçi kalendarin e aktiviteteve të planifikuara deri më 15 korrik 2020, kur agallarët kanë vendosur të mbyllin sesionin e verës. Burime nga sekretaria e kuvendit kanë bërë me dije për Pamfletin se Ulsi Manja, kryetari i komisionit hetimor Meta, për periudhën 15 qershor 15 korrik 2020, nuk ka paraqitur asnjë aktivitet për mbledhje, raportim hetimor në seancë, debat në komisionin e ligjeve apo propozim shkarkimi i Ilir Metës. Fakti që dera e parlamentit kyçet në datën 15 korrik për shkak të pushimeve verore dhe hapet më 1 shtator 2020 pas plazhit, është provë qartë se Rama pas ka vendosur të harrojë planin për shkarkimin e ortakut Meta. Me këtë lojë do kemi vetë shkarkim të komisionit Manja, të cilin më 9 korrik 2019 Rama Balla Braçe e ngritën me tërcëllima publike për shkarkimin dhe shporrjen e Ilir Metës ose të presidentit kriminal anti-shqiptar Shpifës Hajdute Palaço, siç e quajtën. Edhe pse u servir si betejë reale për gjoja drejtësie e interes kombëtar, shqiptarët dhe ndërkombëtarët e kuptuan se vetë Rama, Meta, Berisha bashkë kryemadhi inskenuan ngritjen e komisionit hetimor Meta si lojë krize për të justifikuar bashkërisht qëllimin djallëzor të mos krijimit të gjykatës së lartë dhe gjykatës kushtetuese. Paralelisht me afrimin e fundit të gjendjes së fatkeqësisë natyrore, po rritet frikshëm numri i të infektuarve me COVID-19. Rritja e shifrave nuk përkon as me heqjen e masave kufizuese. Heqja e masave ka nisur gradualisht që në mes të muajit maj, ndërsa sot ende është mbyllur transporti publik dhe shkollat, dy aktivitete me risk të lartë për përhapjen e infeksionit. Këto të dhëna ngren dyshime të forta për mundësinë e sajimit të shifrave të infektuarve në zyrat e errta të rilindjes, me qëllim për të shtyrë deri në vjesht gjendjen e fatkeqësisë natyrore. Po pse Edi Ramës i intereson zgjatja e fatkeqësisë natyrore? Arsyeja është e thjeshtë. Gjatë situatës së epidemisë dhe periudhës së masave kufizuese, vjedhjet me tendera janë rritur frikshëm. Në ombrellën e gjendjes emergjente, ministrat dhe drejtorët kanë përdorur procedura korruptive me tendera dhe koncesione, duke ndarë lekët me klientët e qeverisë. Nga ana tjetër, shumë oligark që kanë koncesione janë të interesuar që gjendja emergjente të shtyhet. Sipas burimeve, kompanitë e koncesioneve të mëdha i kanë kërkuar qeverisë të mos paguajë taksat gjatë epidemisë. Këto kërkesa në dëm të shqiptarëve do pranohen nga Arbena Meta dhe Edi Rama, ndërsa paratë që duhet të shkonin në buxhet do ndahen mes qeverisë dhe oligarkëve. Situata duket se po del jashtë kontrollit. Vendi ynë po regjistron rekord rastesh të reja krahasuar me periudhën e izolimit, kur konsiderohej edhe si kulmi i pandemisë. Në 24 orët e fundit raportohen 82 raste të reja dhe harta është zgjeruar thuajse me të gjithë vendin. Gjatë 24 orëve të fundit janë shëruar 9 qytetarë, duke e çuar numrin total të tyre në 1064. Aktualisht në spitalin infektiv po marrin shërbim 50 pacientë, 8 prej tyre në terapi intensive, ndërsa 2 të intubuar. Në vendin tonë janë aktualisht 571 persona aktiv, kryesisht në Tiranë, Shkodër dhe Krujë. Kryeministri Rama është në rrezik. Partia Demokratike denoncon se virusi ka shpërthyer edhe në godinën e kryeministrisë, por kjo po mbahet e fshehtë. Bart Spahia thotë se ditën e sotme do merren shumë tampon në kryeministri pasi janë konstatuar raste të reja që nuk janë bërë publike. Nga raportimet e deritanishme, virusi ka shpërthyer në disa institucione kryesore të Tiranës. Edhe pse kemi rekord rastesh të reja të infektuarish, Kryedemokrati Basha nuk pyet fare për rregullat e distancimit social, ose ai e di të vërtetën. I rrethuar nga 10 qytetar, ai ka zhvilluar takime në zonën blu në Kamëz, ku duket qartë që askush prej tyre nuk mban as maske as doreza. I shoqëruar edhe nga kryebashkiaku Xhelal Mziu, Basha ka zhvilluar takime me qytetarët. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve rrëzon kërkesën e Partisë Demokratike për shkarkimin e 2 kryebashkiakëve. KQZ lë në detyrë duke mos ia hequr mandatet, kryebashkiakun e Matit dhe atë të Librazhdit, me 5 vota. KQZ konstaton se Agron Malaj dhe Kastriot Gurra nuk kanë asnjë shkelje që i vënë në pikpyetje mandatet. Ditën e sotme ka filluar shpërndarja e granteve për rikonstruksionin e banesave të dëmtuara nga tërmeti i 26 nëntorit. Superministri Ahmetaj ka thënë se deri më tani ka përfunduar procesi në 7 bashki. Kryeministri Rama u shpreh se modeli i Shijaku duhet vlej për të gjitha bashkitë e tjera, sa kaq u tha banorëve të zgjedhin 3 përfaqësues për të ndjekur procesin.
200 pasagjerë që do udhëtonin me avion nga Zyriu në Tiranë kanë mbetur rrugëve. Mes pasagjerëve që kishin prerë biletat rezulton të ketë qenë edhe i dërguari special i Bashkimit Evropian për bisedimet Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak, por kompanisë së fluturimit nuk i është lejuar fluturimi drejt aeroportit Nën Tereza të Tiranës. Kompania fajson autoritetet shqiptare që nuk i kanë dhënë leje për këtë fluturim, kjo pasi mes Shqipërisë dhe Zvicrës nuk është nënshkruar ende një marrëveshje për i hapjen e fluturimeve. Teksa dursakët po bëjnë roje për të penguar hedhjen e plerave në zonën e tyre, kryeministri Rama i ka qetësuar se s'do të ketë hedhje plerash në asnjë zonë të bashkisë në këtë fazë tranzicioni. Në vend që ta dezinformojnë publikun dhe të keq përdorin shqetësimin qytetar për audiencë dhe për të nxitur shfaqjet e pakënaqësisë që ushqehet me lajme treme, media duhet t'u thonë dursakëve se s'do të ketë hedhje plerash në asnjë zonë të bashkisë në këtë fazë tranzicioni, thot Rama, duke ja hedhur sërish fajin medias. Operacioni Forca e Ligjit i kërkon pasurinë 2 të dënuarve në Tiranë. OFL i dërgon formularin e pasurisë 2 skifterëve me iniciale EG, banues në Tiranë, i dënuar nga gjykata e Rrethit për veprën penale vjedhje me armë kryer në bashkëpunim, dhe GP, banues në Tiranë, për cilin gjykata e Rrethit ka caktuar masën e sigurisë arrest me burg për veprat penale vjedhje kryer në bashkëpunim, vjedhje bankave kryer në bashkëpunim dhe armbajtje pa leje. Arrestohet një prej autorëve të dyshuar të rrëmbimit dhe vrasjes së Young Prengës. I arrestuari është Gentian Bleda, i cili është vënë pranga në Poloni. Mësohet se i arrestuari përdor disa identitete, por policia po punon për verifikimin e tyre, ndërkohë autoritetet shqiptare kanë kërkuar ekstradimin e tij në Shqipëri. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi refuzon të takohet me të dërguarin e BE-s që mbërriti sot në Prishtinë Miroslav Lajçak. Thaçi thotë se nuk do e takojë nëse ai nuk ka gjë konkrete për t'i thënë, pasi thotë se koha e hulumtimeve dhe ligjëratave ka përfunduar. Nga ana tjetër, pasi ministri i jashtëm serb falenderoi Algjerin për mosnjohjen e Kosovës, shpërthen kryeparlamentarja Vjosa Osmani. Kjo e fundit thotë se Serbia tregoi dyfytyrsinë e saj pasi të hënën i premtoi SBA-ve se do e ndalë fushatën, ndërsa të martën bëri krejt të kundërtën. Organizata botërore e shëndetësisë ngre alarmin se virusi është rikthyer frikshëm në të gjithë botën. Nga ana tjetër, superfuqitë europiane kanë nënshkruar marrëveshjen për shpërndarje në fund të vitit 2020 të 400 milion dozave vaksinë falas. Kjo e fundit është ende në proces, por pritshmëritë janë inkurajuse. Rikthehen tensionet mes dy Koreve. Korea e Veriut hedh në erë zyrën ndërlidhëse me Korenë e Jugut. Ky veprim erdhi vetëm disa orë pasi Korea e Veriut kërcënoi ushtarakisht vendin fqinj. Shkatrimin e zyrës ndërlidhëse paralajmëroi më herët motra e liderit të Koresë së Veriut, Kim Jong-un.